Përshëndetje të gjithëve, mirë se vini në edicionin e orës 13 në Report Televizion. Do ndalemi fillimisht te titujt, do ndjekim disa materiale, do rikthehemi në bisedën që kemi në studio me të ftuarën në këtë pjesë. Report Televizion mëson se gjendja shëndetësore e ish-kryeministrit Fatos Nano është stabilizuar, i ndubuar për 6 ditësh për vështirësi me frymëmarrjen sipas mjekëve të spitalit privat. Parametrat e oksigjenit të Nanos janë drejt përmirësimit. Me dosjen e bujshme që SPA ka në dorë për dhjetra zyrtarë të lartë pasekurave në media qarkulloi lajmi se janë marrë masa shtesë për sigurinë e kreut të prokurorisë të posaçme Altin Dumani. Por Report Televizion kontaktoi vetëm atë dhe mësoi se mbrojtja nga garda është sipas procedurave normale dhe nuk ka asnjë situatë të re që të cënojë sigurinë e Dumanit. SPA ka nisur hetimin pasuror për shefin e operacionale Soltion Bistri, biznesmenit Pullum Gjoka dhe prokurorit Gjevaj Lita. Ata janë arrestuar në akuzë për përfshirje në vrasjet e bujshme të grupit të Martinajt dhe të Bajrave. Stigja e peshkimit me të cilën algjeriani qelloi Klajdi Bitrin i preku zemrën duke lënë të vdekur në vend, i riu që do të nderohet në ankon aty ku jetonte, teksa komuniteti vlerësonte gjestin shqiptarit që u vra për të mbrojtur shokun italian. Një agent i policisë franceze i hequr si grua ka zbuluar strehën ku fshihej Besnik Nikolli. Shqiptari kërkuar nga 180 vende për trafik droge i arrestuar në 26 gusht në Kolumbi. Bosi i trafikut ishte i fiksuar të organizonte festa me vajza dhe i tregoi vendodhjen agentit, pa ditur se po e jepte këtë informacion policisë. Për të parë këtë vit, fermerët e Cakranit në Fier kanë shitur gjithë sasinë e vajit të ullirit të prodhuar në vjeshtën e vitit 2022, si dhe stokun e mbetur nga vitet e mëpashme. Prodhuesit dhe grumbulluesit thanë se vaji ullirit është eksportuar në Itali dhe në Greqi. Bashkimi Evropian ka përsëritur kërkesat ndaj Kosovës dhe Serbisë për ndërmarrjen e hapave që kanë rënë dakord për vijimin e dialogut. Zëvendësi Peter Stano ka thënë për Radio Evropa e Lirë se puna për dialogun po vazhdon ende. Stano tha se mosmarrveshjet dhe marrveshjet që kanë dalë nga dialogu duhet të implementohen pa asnjë vonesë.